Përshëndetje miq të nderuar, jemi prap këtë dile bashk. Kemi vendos të bëjmë një ëmbëlsirë për juve, në këtë rast kena me përdor shijen e lajthis të brendit Pino Penguin Bread Gel, që mund të gjeni tek Korabi Corporation. Edhe kësaj here, pejtat i kemi pothuajse si hera të kalume, i kemi përgatitur para prakisht, është milli i kekut të zi, e kemi përdur të gralitar kekun, vaj, uj edhe mill i gatshëm që edhe këto mund të gjeni të Korabi Corporation. Atëhere, për, si krim, kena me përdur krime e pasqëris të ftoft, panen, finekun edhe uj një ftoft. 500 gram i kemi pana të ftoft, gram krem i pasqëris krem fineko, 375 gram uj i ftoft. Këtë masën e vendosmi në mikse. Të lëshojmë mikserin gradualisht edhe e rritmi shpejtësin derisa masa të jetë gati të lidhet. Atëhere, në mikser, varësisht edhe prej shpejtësisë së mikserit që e keni, po për 5 minutave që është gati krema, është i qëndrushëm shumë jashtëzakonisht. Mund të përgatitet një ditë përpara të lënë në frigorifer. Edhe ka një gjelbësi jashtëzakonisht e madhe. Si torte mund të ruhet edhe në minus afërsisht deri në 6 muaj. Krema veç është në përfundim. E vendosme edhe këto shije si pas dëshirës, këtë ras shije në lejthis. Krema veç është gati. Edhe këto me keset të pasqëris e bëjmë rënditjen e kremit. Shumë letë të përgatitet. Edhe këtu kemi rënditjen e njëjtë. Kremën edhe dy petat e çokoladës. Rafshim që të na delë sa ma drejt dhe vendosmi për ftofje në frigorifer edhe këto afërsisht deri në 2 orë. Masanej e dekoroj me një çokolat të bardh dhe shit lejtis. E vendosim për ftofje. Tortja veç është forcu. Në anë tjetër e vendosmi çokoladen gjysmë të gatshme, kam brejtje për atës. Çokoladë e bardhë që është për mbushje, po është edhe për mbulesë të tortës. Këtë qitë e mundshme mundi me vendos. Edhe këtu vetëm e kemi nxej në mikrovale. Këtë rast unë e kom vendos të përdori çokoladën e bardhë. Dhe pak shije, mas edhe tortën e kemi me shitë lejthis, mujmë edhe për ngjyrë, po edhe për shije që tjetë edhe çokolada për si për tjetë me shijen e lejthis. Atëherë kemi gati për bolisë të përsirës. Me kremën që e kemë pregatit ma herët, edhe këtë e bëjë një loj dekori. Për si për i vendosme edhe dekori të çokoladës. Po shpresoj që t'ju ketë pëlqyer receta e sotit. Këtu kemi një
ëmbëlsirë jashtëzakonisht e mirë, torte me lehti, pejtën e çokoladës, kremën fineko dhe shijen e lehtis, në këtë rast Pino Pinguin që kemë përdorë. Po shpresoj që t'ju ketë pëlqyer.